Përshëndetje të nderuar miq të emisionit Përtej Futbollit. Sot kemi ardhur në qytetin e Vlorës sepse do të takojmë kapitenin e ekipit të flamurtarit Franz Veliu. Sot është kohë vërtet shumë e bukur këtu në Vlorë, kështu që është edhe një qytet që ofron ambiente nga më të bukurat për të pirë kafen e mëngjesit. Kemi mësuar se Franci është duke pirë kafen e mëngjesit me shokët e tij më të mirë nga skuadra, kështu që do të shkojmë të takojmë. Më ndiqni. Ku jemi përsëri së bashku të dashur miq që kemi gjetur Francin në një nga lokalet më të njohura të qytetit të Vlorës, teksa pi kafen e mëngjesit me shokët e tij më të ngushtë të skuadrës së flamurtarit. Mirëmëngjes, Djema. Mirëmëngjes. Për t'ju prezantuar edhe ju të dashur miq, sepse shpesh herë i njohim të gjithë futbollistët më shumë me numrat që kanë në fanella apo thjesht me mbiemra, jemi me Arber Abilaliaj, sigurisht me Franz Veliun, Klodian Xhelilaj, Ilion Lika dhe Hector Idrizi. Një pjesë e mirë duhet thënë e skuadrës së flamurtarit. Po. Në përgjithësi mëngjeset kështu i kaloni, më thënë në grup? France? Pjesën më të madhe të ditës e kalojmë bashkë. Normalisht kemi dhe jetën tona private që s'mund t'i imponojmë që të vinë patjetër, po që pjesën më të madhe të ditës e kalojmë bashkë. Po mirë, mëngjeset në përgjithësi kështu janë, më thënë në bashkë, në kafe, ndoshta po, mund të them titullet e parë të gazetave sportive, sigurisht. Po, normal. Mund të them që kam gati 10 vjet të flamurtari dhe mund të them që ky grup që është aktualisht e flamurtari është një nga grupet më të mirë që kam kaluar unë, si kapiten dhe si lojtar, si pjesë e flamurtari. Po. Dhe është shtys që të çon drejt një grupi më të konsoliduar. Nuk e di sa më kupton lidhur me këtë. Dhe kjo është arsyeja që ne pothuajse ditë për ditë jemi bashkë. Vetëm e organizoni në një farë mënyrë, që duke qenë më të afërt bashkë jashtë fushës së Blerët, në një farë mënyrë ka një lloj le të themi kompaktësie edhe në fushën e lojës apo jo? Patjetër, patjetër. Është arsye shumë e fortë kjo. Mirë, unë doja të pyesja pak edhe Djemt se çfarë gjejnë tek Franci. Është interesante përveç të qenit kapiten i skuadrës, po edhe si shokët. Pa diskutim. E parë, kemi gjetur një shok mirë sepse pak unë e njoh që kur kemi qenë të vegjël edhe do të them që përveç se një futbollist apo një kapiten që përfaqëson një klub të madh si Flamurtari, unë dhe një pjesë e mirë këture i kemi gjetur një shok cilin nuk është se kemi njëritur tani, kemi njëritur që në femiri, e meritur a pasap i bashkë. Dhe sa vite e një femiri? Paka shumë 10 vjetë mos ga bujë. 10 vjetë. Që kur kemi qenë me të rinë, do shta. Dhe me ndoj që nuk është se nga ka lidhur sporti, jemi njëritur shumë për para dhe ndajmë shoqëri cilin për fatë mirë ndajmë edhe në fushën e lojës. Okej. Klodia, për sa vite është në Francë? Kam fatin që jem që 15-16 vjetë më para. Apo ma më shumë të rëtë, se Arbri. Apo ma më shumë, po. Edhe më shumë se kemi dhe jemi dhe një brez bashkë, po thuaj se një mosh. Edhe apa jemi rritur bashkë apa sapi që të moshat në ekipet zinxhir, duke vazhduar më tej. Më thënë ka ishë një fatë shumë i madhë. Unë Franci edhe një shok tjetër joni që dhe a i los futbol, po është me ekip tjetër. Zeshin. Së përndryshe kanë djemë që kanë historira që në voglimi, fjasë pëse njive një arritur bashkë. Unë me Francë jemi takuar të ekipi komptarë me sa në bajmë, në vitin 2008-2009. Edhe fatit dërë që përveç ekipit komptarë të bashkonim dhe të ekipi i flamurtarit. Kjo është viti parë imi që aktivizdojmë të ekipi i flamurtarit. E kam gjetur veten mirë, ndihem mirë.
dhe një punë të mirë për këtë gjendjen time emocionale që ndihem rahat dhe komode ka edhe të përshtatesh pak edhe me edhe me ekipin apo me qytetin. Edhe me ekipin dhe me qytetin, ka edhe Francë që gjithmonë ka qenë amortizator i problemeve, i çunave, ka qenë ai i cili ka dalë ballë për shembull çdo problemi që ka pasur ekipi. Është një djalë që përveç se ka talent futboll, shquhet edhe për një harmoni në grup të ekipit, që kjo është shumë domethënse te një ekip futbolli, sepse po spatë grupin jashtë nuk ke si të luash dhe brenda. Ka gëzon gjithë respektin tim. Është një djalë i talentuar dhe them dhe kam shpresë që do jetë nga ato djemë vlorë si do përmendet, ashtu siç është përmendur Vasil Ruci, Luan Birça, Gjeri Çipi, Kreshnik Çipi me shok. Juroj shumë suksese dhe jam shumë i gëzuar që gjendem atë në një ekip. Tantin faktor skuqur nga diellës është shumë nxehtë. Nga fjalët që po thonë në shokët e Hektor. Edhe unë si Lioni këtë vit kam marrë thunë në ekip, po kam një qëtë kundër me Lioni që njëhem prej Francit, jemi një brez me Francit, kam që fëmi bashkë. Edhe kapiteni brënda, kapiteni jashtë, shëmbull në qytet, është ajo pjesa që mburen gjithë, në tonë. Në mbletë shumë për kafe, për ditë, në është bërë zakon të ashtë i kësa ngrim në gjumë i marim një tjetë. Ju telefononat apo telefononi njëri tjetrin? Na është bërë shumë instinktive tashi, po në fund pagon Francë gjithmonë. Po mirë, kjo është rëndësishme fundi. Po mirë, zakonisht kapitenët janë edhe në moshë pak më të pjekur, kanë edhe më shumë vite eksperiencë mbi supe, edhe në futboll, edhe në moshë. Franci bën dallim pak. Në moshë nuk është e thënë se... Jo, sigurisht që nuk është e thënë, po flasim në shumicën e ekipeve. Ka shumë eksperiencë në këtë drejtim, sepse ka qenë në këtë vend, do të thonë, në këtë skuadër dhe gati 15 mos gaboj që siç ata dhe Klodi ka filluar me moshat, duke kaluar gjithë ekipin zinxhir dhe ekip parë, kështu që mendoj që në këtë drejtim ka eksperiencë për të menaxhuar si po edhe ka eksperiencë për të ndërtuar një atmosferë pozitive, siç e tha edhe Elioni pak më parë, për të gjithë njerëzit që vinë dhe ata që janë, sepse është pjesa gati 60% e gjendjes shpirtërore për të dhënë maksimumin në fushën e lojës. Kështu që kjo, duke i njohur njerëzit dhe kjo eksperiencë e akumuluar me vite, jep mundësinë atij që të bëj një ambient sa më pozitiv dhe sa më normal për të dhënë maksimumin gjithë secili. Kjo mendoj që është aftësia dhe eksperienca se sa mosha në sigurisht. Trajnerin e ri, me që është edhe italiane, ke ndihmuar ndo pak me këtë qetësinë apo aftësinë për të menaxhuar situatën? Çdo trajner ka nevojë për mbështetje, për të ngjetur ngrohtë, për të punuar më mirë në punën e tij. Mendoj se trajneri primar ka një ka që të gjej grupin, një grup me djem shumë të mirë, pastaj me futbollistë shumë të mirë. Kur janë të dyja bashkë është fantastike për një trajner. Gjithsesi, unë mendoj se unë bashkë me çunat të gjithë ja kemi bërë më të lehtë punën trajnerit sepse s'ka pas probleme të tilla si në fushë, si jashtë. Normalisht mira është që trajneri ti marr 100% që çdo lojtari. Mendoj se çunat kanë bërë gjithë maksimumin pavarësisht se kemi pas oscilacione në rezultate. Por mendoj se të gjithë mendojnë për më të mirën. Në një defekt kapiteni ka? Ka, kush do ma tregoj? Ne portierave na bën me zemër të pak. Ta ponjë. Aspektin që është mbrojtës, po tip sulmuesi. Un jam të tribloj me një dire para dhe kur jemi në port si unë dhe Klodi na dridhen pak leqet e këmbëve. Megjithatë çdo njeri ka defektet e veta, asnjë s'është absolut. Jemi bashkë një herë parte dhe sa herë që bëjmë këto lojrat në fund të stërvitjes, momentin e parë ke këtu në krah, si që në mbrojtës duke fol kape, bëhe... Pas një minut e ke sulëm. Ke pas që kjo pjesa këshu edhe... Kemi një 15 ditë, po të them këshu sekret që vetëm rijemi të këto lojtët e futbol. Sa herë që i ka kënë sulëm, vetëm rijemi, në aprish komplet rështimin. Pasaj... Të tjerat. Shqyrë se kate në lojtë. Shqyrë që se kate në lojtë të keqe. Po pra, të pak në lojtë është stabër, aty ku duhet. Aty do të bëj aventura.
Toja, kjo është një nga më të këqija dhe këti që bashkë të pak të më bashkë vetëm... Që të pak të një ju nervozon në stërgjë. Në stërgjë atë pa qëmë. Po, sigurit. Mirë, do ndaloj pa të Klodiani, që duke që di më shumë histori nga jetë e Francës. Në edhe ri më qëve. Po. Klodian, qëfar më të tregojvë nga, nuk e di, nga fëmjëria, me që e një prej shumë, me shumë vitesh? Ose ndo një episod që mund të ketë Franci më interesant për të kujtuar? Jo shumë të këqia, se jo shumë të... Jo ato më të këqia. Ato të... A që di shumë, kemi kaluar shumë bashkë edhe po i nga trojtë. Mund të kashtë të mendojsh, e kështë që... Kështë që nga trojtë. Gjithsesi... Jam shumë i lumtur do me të thënë që kemi rojt të shoqëri. Ose kërë në presion. Sa duhet të o një njërë. Kjo është në mëndjen time, jo, thot i vartë. Në kemi kaluar shumë bashkë do me thënë, vërtet shumë. Që fëmi dherë tani sa jemi rritur. Normalisht ka dhe të mira dhe të këshia. Po të këshia? Të këshia. Më të regojmë se sigurisht është djali mirë, është model, është kapiten, është talentuar e gjitha vëra. Më të keqen që më ka bërë mua është që më ka bërë gol në ndeshje, dhe me tënë. Kur unë aktivizuesha me Apollonin, ty me Flamurtari. Po. Edhe gjatë ditë javës më bezdiste e këshu. Jo të bëj gol, jo të bëj gol, se është shqyët për goditje dhe dënimit. Po. Jo të bëj, jo të bëj, edhe vumë një bas në dikë të këshu. Në qofë se më bënde këtë më gol, pa goja unë darkën me shokët, dhe me të më gjodhëm 4-5 shokët. Në qofë se më bënde, kishë kjo si gjithmonë. Interesante kjo. Po mirë, kjo është diçka pozitive, ha? Në dimër, zakonisht Vlora nuk është se ofronë shumë... Kemi njëri tjetër. Shumë gjëra për të bërë, ha? Kemi njëri tjetër, kemi grupë. Qëfar ndodhë gjatë dimërit? Dhe i mëni jakë shumë si që në shikon. Jo, të ashi është mirë. Si palin e ku të kohës bukur. Me zikletim fundjavën që të shkojmë në Tiran. Për ndeshja. Po. Për ndeshja. Aty i presun. Po, sigurin. Edhe i përcjel në për i tërgoj këto lokalet, dhe rrugët e Tiranës. Do me thëmë, fundjava është interesante, ha? Një ditë një. Po, fundjavë, sigur keni dhe ndeshja, po? Sa po mbaroni ndeshja? Pas ndeshje një kafe me shoqe, me shoqe prap me shoqe. Po mirë, shoh pak pije me ngjyrë në tavolinë. Jo, është thjesht për të zgjuruar tavolinën. Është thjesht për të zgjuruar tavolinën. Ne nuk e pim. Nuk po e konsumoj. Nuk është se po abuzon. Mirë. Okej, Djema, unë ju falenderoj shumë që ishim së bashku. Kemi zbuluar pak nga Franca, sigurisht që do të kemi mundësi që gjatë vazhdimit të ditës të zbulojmë më shumë edhe në aspektet të tjera të jetës. Kështu që Francën e do të takojmë përsëri më vonë për zbuluar një hobi që ke apo një pasion siç është pingpongu. Apo jo. Do të takojmë më vonë. Faleminderit. Gjithmonë për detin kam qënë fëmi kur e shtar ani e letre e shoja unë bidar ne botoja si marinarët zda shurim dhja unë për brjetar Shpesh, o, se do të vinë të këtë qast Barka të bogla, zdo di do t'hirë një shtar Si një zgalem, bito u toja Si një pies e famdar e breguti E pra jemi përsëri së bashku të dashur miq, sepse të jesh nga Vlora dhe mos të vish të bësh një, le të themi, një falje buzdetit,
Sidomos kur është koha e bukur, edhe në dimër është mëkat. Duhet edhe këtë bën Franci her pas here. Kam përshtypjen që buzdetit Franci gjen goxha paqe apo jo? Po patjetër, është si thua, ti je vlonja, ti je në Vlorë, ti jetosh në Vlorë dhe mos ti je pjesë e detit, është fatkeqësi them. Çfarë raporti ke me detin? Normalisht si çdo vlonjat, raport shumë mirë. Raport që çdo qytetar tjetër shqiptar do ta ndëronte në thonjza gjithmonë. Po. Mendoj është pjesë shumë e rëndësishme e jetës sime. Dhe zakonisht mundohem mbas ndeshjeve kur s'kam impenjime të tjera, mundohem të bëj një shëtitje vetë. Për të relaksuar më tepër. Besoj se fëmijëria është e mbushur me ikje, me shoqërin, me bukë me vete, besoj. Për të larë... Me bukë me vete, aq më tepër zbathur. Zbathur, sigurisht. Po, çfarë kujton nga fëmijëria? Po, kam kaluar një fëmijëri shumë intensive në kuptimin e raportit me detin. Pjesën më të madhe të kohës, po them në verë, kam kaluar pranë ti bashkë me shoqërin tim. Dhe jemi kënaqur pa fund. Lojrat na më të ndryshme i kemi bënë në det. Dhe është pjesë shumë e bukur që kur i kujtoj, më vjen të qesh, por edhe me mall, në kuptimin që ka kaluar dhe të doja prapë që ti përsërisje. Banë më në një aventurë, në një, nuk di, kapje gaforesh, apo peshka gurësh, si këte ka Vlora. Mbaj më shumë aventura, nuk di, në një, por edhe kapje të peshka gurëve, po është e vërtet, me qeska me ujë, mbani me qeska me ujë më pas, dhe i qonin më shpi, më pas i idhin. Gjigjivale. Ledhja gjigjivale pa tjetër, apjen e gropave në ujë me këmë, po. Shumë gjera të tila. Besoj se pjesën e tunelit, apo... Pra, ujë ftohtë që quhet, zakonisht fëmijët e kanë përdorur gjithmonë për të hedhur me kokë. Sigurisht që not di shumë mirë. Po, normalisht po. Noton si peshk apo jo? Po, patjetër. Dhe jo vetëm tuneli, po edhe kalaja. Edhe kalaja, edhe pse është një pjesë goxha e lartë dhe e frikshme duhet të. Pjesë e fëmirisë time, gjithë shokët e mi i dheshim që aty e bënim dhe me baste, të shihet më lartë. Do më në ka që një fëmiri e kaluar në mënyrë të tiru. Por momentin unë do të zëllë vetëm që të vazhdosh këtë relaxi buzetit, edhe pse është një kokë pak edhe mi e vrundshme, po gjithës e nga njerë detje shumë i bukur, kur nuk është aq i qetë, si kur të ofron më shumë mendim. Që unë po të lë për momentin dhe do të shihemi për sërinë. Faleminderit.